Nëse ke lindur në rrugë të rrezikshme, ose do të thyhesh, ose do të bëhesh i pathyeshëm. Historia që do të dëgjoni sot është një rrëfim i pazakont për një shqiptar që sfidoi mafian italiane në zemër të New Yorkut. Emri i tij është John Alite. Dhe për vite me radhë, ai ishte dora e djathtë e një prej familjeve më famkeqe mafioze në historinë amerikane, familjes Gambino. Po kush ishte John Alite? Si u ngrit nga një djalë rrugësh me origjinë shqiptare për të bërë një ndër njerëzit më të besuar të mafias italiane në Amerikë. Dhe çfarë ndodhi më pas, kur kjo perandori nisi të shembet? Ky është tregimi epik i ngritjes, rënjes dhe rikthimit të John Alites. Para se të vazhdojmë me këtë histori të jashtëzakonshme, nëse je i pasionuar pas historive të vërteta, ngjarjeve të errëta dhe figurave shqiptare që kanë lënë gjurmë në botë, mos harroni të pëlqeni videon dhe të abonoheni në kanalin Histori Epike. Kështu na ndihmoni të sjellim edhe më shumë rrëfime të forta si kjo që do të dëgjoni sot. John Edward Alite lindi me 3 vjet shtator të vitit 1962 në Queens të New Yorkut, në një familje me origjinë shqiptare. Familja e tij ishte emigrante me rrënjë nga Gjirokastra. Si shumë shqiptar që erdhën në Amerikë gjatë shekullit të 20, edhe familja Alite kërkonte një jetë më të mirë. Por realiteti në rrugët e ashpra të New Yorkut ishte i ndryshëm. Johnny u rrit në një lagje ku dhuna, racizmi dhe lufta për mbijetesë ishin pjesë e përditshmërive. Që i vogël ai tregoi inteligjencë, guxim dhe aftësi për të mbijetuar në rrethana të vështira. Pasi mbaroi shkollën e mesme, fitoi bursë për të luajtur bejsboll në universitet, një dritë shprese për një jetë më të mirë. Por pasioni për rrugën dhe lidhjet që kishte ndërtuar me njerëz të rrezikshëm e tërhoqën sërish drejt botës së krimit. Në fillim të viteve 80, John Alite, i cili do të njihej me nofkat John Aleto dhe sherifi, filloi të punonte për familjen mafioze Gambino. Një ndër 5 familje të mëdha të mafias italiane në Amerikë. Edhe pse ishte shqiptar dhe jo italian, ai u bë një nga të paktët të huaj që u lejua të ishte pjesë e brendshme e organizatës. Kjo ishte diçka jashtëzakonisht e rrallë në atë kohë, pasi mafia italiane kishte rregulla shumë strikte për antarësim. Alite u bë krahu i djathtë i John Gotti Jr., djalit të bosit të bosëve John Gotti Sr., kreut famkeq të familjes Gambino. Alite ishte i njohur për besnikërinë, dhunën e pamëshirshme dhe aftësinë për të mbledhur para për organizatën. Ai ishte gjithashtu edhe partner biznesi i Gottit dhe kishte nofkën kalkulatori për shkak të mbretësisë së tij financiare. Ai menaxhonte bordele, rrjete droge, bigjoz, mbledhje borxhesh dhe operacione të tjera ilegale në Florida, New Jersey dhe në shtete të tjera amerikane. Ishte i njohur për aftësinë e tij për të friksuar e nënshtruar çdo që i dilte përpara. Nëse mafia si duhej një mesazh për t'u dërguar, John Alite ishte ai që e çonte. Për vite me radhë, Alite ishte një nga njerëzit më të fuqishëm në hierarkinë e mafias. Megjithse kur nuk u bë njeri i bërë apo made man, pasi ai ishte shqiptar dhe kjo rezervohej vetëm për personat me origjinë italiane. Por kjo nuk e ndaloi atë të bënte vepra të dhunshme dhe operacione financiare për familjen Gambino. Ai ka pranuar publikisht se ka kryer ose organizuar 10 aksione, përfshirë rrahje, plagosje me armë dhe madje edhe vrasje me pagesë. Por për një kohë të gjatë ai qëndroi i paprekur nga drejtësia,
derisa gjithçka filloi të shembej. Në vitet 2000, FBI dhe agjencitë e tjera federale filluan të godasin mafian më ashpër se kur më parë. Hetimet ndaj John Gotti Jr. nisën të zbulonin gjithnjë e më shumë detaje, dhe një ndër njerëzit kyç që mund të dëshmonte ishte pikërisht John Alite. Në vitin 2003, Alite u arrestua në Brazil, ku ishte arratisur për t'i shpëtuar drejtësisë amerikane. Pas një betejë të gjatë ligjore, ai u ekstradua në SBA në vitin 2006, në vend që të vazhdonte rrugën e heshtjes mafioze. Alite bëri diçka që pak e prisnin. Ai u kthye në dëshmitar të drejtësisë dhe nisi të bashkëpunojë me FBI-n, duke rrëfyer gjithçka për funksionimin e mafias, krimet e kryera dhe lidhjet me Gottin. Dëshmia e tij në vitin 2009 gjatë gjyqit të John Gotti Jr. ishte ndër më të bujshmet në historinë moderne të luftës kundër mafias. Ai dha hollësi të frikshme për vrasje, tortura, zhvatje dhe trafikun e drogës. Gotti Jr. përfundimisht nuk u dënua, por dëshmia e Alites ndihmoi në prishjen e shumë strukturave mafioze dhe ndalimin e 10 anëtarëve të tjerë të familjeve kriminale. Atë vit, Alite u deklarua fajtor për akuzat për shantazh, duke përfshirë 2 vrasje dhe një sër krimesh të tjera. Dhe në vitin 2011 u dënua me një total prej 10 vitesh burg. Për shkak të bashkëpunimit të tij me prokurorët, ai u la i lirë me një lirim të mbikëqyrur 5 vjeçar në vitin 2012. Alite ka vlerësuar se ka qelluar me armë midis 30 dhe 40 persona. Ka rrahur rreth 100 persona me shko bejsbolli dhe ka vrarë 7 persona. Për mafian, Alite tashmë ishte një tradhtar. Një njeri që theu kodin e heshtjes, por për drejtësinë dhe për opinionin publik, ai u kthye në simbol të rënjes së perandorive mafioze që dikur dukeshin të pathyeshme. Pas burgimit dhe bashkëpunimit me drejtësinë, Alite e kuptoi se nuk kishte kthim mbrapa. Në vend që të fshihej nga e kaluara, ai vendosi të përballej me të. Filloi të shkruaj libra, të mbaj fjalime publike dhe të udhëtojë nëpër shkolla, burgje dhe organizata rinore për të treguar historinë e tij si një paralajmërim për të rinjët që mund të joshen nga rruga e krimit. Në vitin 2015 ai publikoi librin Gotti's Rules, rregullat e mafias dhe mënyra se si funksiononte bota e krimit në brendësi. Libri u bë bestseller dhe tronditi publikun me detajet që për herë të parë dilnin nga një njeri kaq i brendshëm në botën e mafias. Më pas ai ka bashkëshkruar edhe 3 libra të tjerë, Darkest Hour, Prison Rules dhe Mafia International. Në vitet e fundit ai ka hapur edhe një kanal në YouTube, ku ka publikuar dokumentar dhe ka treguar hapur për vuajtjet, fajet, gabimet dhe përpjekjet për t'u rikthyer në një jetë normale. Alite thot shpesh se rruga e krimit të çon vetëm në 3 vende: burg, varr ose pendim të përjetshëm. Edhe pse pjesa më e madhe e jetës së tij është zhvilluar në rrugët e Amerikës, John Alite kurrë nuk e ka mohuar prejardhjen e tij shqiptare. Ai shpesh flet me krenari për rënjet e tij shqiptare dhe për trashëgiminë shqiptare të guximit dhe mbijetesës. Në një intervistë, ai ka thënë: "Shqiptarët janë luftëtar, edhe unë jam rritur me këtë mentalitet. Por jeta më mësoi se luftëtari më i fortë është ai që arrin të zgjedh paqen kur është më e vështirë të bëj këtë." Historia e John Alites është një epik moderne. Një shqiptar që hyri në zemrën e mafias italiane. U bënje nga njerëzit më të frikshëm të botës së krimit dhe pastaj vendosi të bëhej zëri i pendesës. Një jetë me kontraste, me lavdi të rreme dhe me plagë që nuk shërohen lehtë. Por në fund, ai zgjodhi të jetë një mësim.
Një paralajmërim për brezat e rinj, se forca e vërtet nuk qëndron tek dhuna, por te guximi për të ndryshuar jetën, edhe kur duket shumë vonë. Në vitin 2025, Alite, banor i Englishtown, New Jersey, u emërua si këshilltar në këshillin e qytetit. Ky ishte rrëfimi epik i John Alites, shqiptarit që u bë një nga figurat më të frikshme dhe më të njohura të mafias amerikane. Na shkruani në komente çfarë mendoni dhe nëse keni ndonjë histori tjetër që do të donit ta trajtojmë, na sugjeroni më poshtë. Mos harroni, çdo koment, çdo pëlqim dhe çdo abonim e ndihmon këtë kanal të rritet dhe të sjellë më shumë histori epike për ju.